Kryeministri britanik Keir Starmer pritet të diskutojë sigurinë evropiane dhe ndikimin e mundshëm të një presidence të dytë të Donald Trump, një takim me presidentin francez Emmanuel Macron në Paris gjatë ditës. Përpara pjesëmarrjes në një ceremoni në varrin e ushtarit të panjohur, Macron dhe Starmer pritet të diskutojnë për pushtimin rus të Ukrainës dhe situatën humanitare në Gaza, Downing Street. Takimi i tyre vjen pasi ka shumë shqetësime në lidhje me mbështetjen e presidentit të zgjedhur të SBA-s Donald Trump për Ukrainën, pasi ai tha se mund të jepte fund luftës me Rusin brenda një dite. Tregtia do të jetë gjithashtu në agjend me Trumpin që ka thënë se do të vendosë një tarifë totale prej 20% për importet në SBA. Disa ekonomistë kanë paralajmëruar për ndikimin global të tarifave të tilla me parashikimin e një goditje të mundshme prej 22 miliard poundësh ndaj eksporteve në Mbretërinë e Bashkuar. Kryeministri britanik i pari që merr pjesë në ceremoninë në Champs Élysées që nga Winston Churchill në 1944, do takohet gjithashtu edhe me kryeministrin francez Michel Barnier. Ndërtema që mund të diskutojnë në takim janë Ukraina, lindja e mesme, emigrimi dhe shtytja e qeverisë për një rivendosje të marrëdhënieve me BE-n. Për Ukrainën, liderët pritet të diskutojnë se si të sigurojnë që forcat e saj të jenë në pozicionin më të mirë të mundshëm për paradimrit. Një temë e mundshme e diskutimit është dhe leja për Ukrainën, që të përdor raketa me rrezet gjatë veprimi Storm Shadow, thellë në territorin rus. Këto raketa janë prodhim britaniko-francez, por pas muajsh diskutimesh për këtë çështje, vendimarrësi kryesor për Londrën dhe Parisin mbetet presidenti Biden, ndaj nuk pritet ndonjë përparim. Pikpyetjet që janë ngritur pas fitores së Trump në zgjedhjet presidenciale në SBA se çfarë mund thotë mandati i tij i dytë për mbështetjen e SBA-s për Ukrainën dhe NATO-n, janë po ashtu tema diskutimi.